jemi sot me çmimin më të ulët nga qytetet e mëdha në Shqipëri dhe me performancën më të lartë. Kjo besoj është histori suksesi në menaxhim publik dhe pa e privatizuar apo pa bërë shitje të aksionit. Nëse një nga gjërat që do them tani nuk është e vërtet, unë jam dorëheqës sekretar bashki. Çmimi i ujit në Tiranë është 65 lekë për metër kub. Çmimi i ujit në Kamës, në Bathore, në Paskuqan, në Babru, pra në zonën më të varfër të qendrës Shqipërisë qendrore është 67 lekë plus 200 lekë kanalizime afrofe. Të mora një lumë ndan, ne dhe Bathoren dhe Kamzën. Të mëra këtë shembull. Nuk po ta krahasoj me Durrësin që është mbi 100 lekë, nuk po ta krahasoj fare me Pogradecin me Korçën, që është 190-120 lekë për metër kub. Pra sot Bashkia e Tiranës hyn ke bashkitë me çmimin më të ulët të ujit.